Mirë mbrëma, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim në Radio Televizionin Adrianet. Në qendër të emisionit sot është pikërisht ligji i mbetjeve. Për të diskutuar në lidhje me këtë çështje, unë sot kam të ftuar kryetarin e dhomës së tregtisë së Durrësit, zotin Andrea Xhavara. Zotë Xhavara, mirë se erdhe. Mirë, faleminderit. Gjithashtu kam të ftuar dy sipërmas riciklimi të suksesshëm në qytetin e Durrësit, pikërisht zotin Bardyll Baltaza, mirë se erdhe zoti Baltaza. Mirë se erdhe. Dhe Ilias Mehmeti. No. Mirë se erdhe. Si edhe nga shoqëria civile, zotin Altin Gozhe. Do ta fillojmë pikërisht me zotin Xhavara, pikërisht për të na dhënë argumentet pro këtij ligji ose kundër, do të thonë. Si e shikoni ligjin e mbetjeve? Është vërtet, ne si dhomë tregti jemi shprehur publikisht pro ligjit të importimit të mbetjeve, e cilësojtë të mbetjeve, me një sër argumentesh që lidhen me adoptimin, pra përshtatjen e këtij ligji me rezolutën, me direktivën, me direktivën e Këshillit Evropian dhe Parlamentit Evropian 2013 e vitit 2006, që përcakton qartë se si mund të transportohen, pra të importohen ose të eksportohen mbrenda vendeve të Komunitetit Evropian, po edhe nga një vend i Komunitetit Evropian jashtë tij, pra në një vend të tretë, dhe në përgjithësi vend i tretë që në vendet e CETA-s, ku Shqipëria bën pjesë, dhe aty ishte përcaktuar qartë gjithçka, janë 150 faqe direktiv, dhe ne shohim që pak a shumë dhe ky ligj e respekton atë direktiv. Në atë direktiv, siç po bëhet në të shimë vonë, në shtete me radhë, mbetjet nuk qënë kur plero, po qënë lënde parë, ndryshe qënë pasuri këmptare, dhe duhet pagush që ti plesh ato. Në këtë kuptim, importimi i plerave, i mbetjeve, të kategorizuar bile në 4 kategori janë sot, lista e gjelbër të 2011 s'ka qenë më gjerë, më gjatë, dhe është të qishtë e mundur që këto të kontrolonë, të monitoronë, naturisht nga shteti, unë nuk e pres nga shoqëria civile, çfarë mund bëjë ajo, ajo mund vejë një waste watch, si mund bësh, po kështë një opcion i shoqërisë civile, po detyra është e shtetit. Shteti duhet garantoj që këto mbetje mos të përzihen me plerat rrezikshme. Pra shkurt ajo që kemi thënë aty është mbetjet janë lëndë e parë. Si e tillë, ato duhet të shfrytëzohen nga industria jonë ricikluse. Së dytit kemi thënë këtë, se shumë pyetje ka bërë shoqëria civile, orë po ne kemi plera mbetjet tona. Ato janë plera sa kohë që nuk ndahen, po që në bashkë, se që ullim në shtëpi në një qesë dhe pastaj e hedhim te gazani, ato janë plera. Dhe ato kthehen në mbetje, siç mund t'ia shpjegojnë më mirë dhe riciklusit, sipërmarrës që ato kthehen në mbetje të shfrytëzueshme, të riciklueshme, nëse separohen, nëse ndahen. Dhe ka një ligj në Shqipëri për menaxhimin e mbetjeve me diferencim, pra me ndarje, po që nuk zbatohen. Dhe pretendimi i shoqërisë civile që ne duhet më parë të bënim këtë punë, pra të diferencionin. Po dakord. Është i drejtë. Është i drejtë. Por kjo është çështje që ndoshta nga bërja e këtij ligji unë gjithë dhe doli në sken ajo që zbëhet, që praktikisht duhet bërë. Ka shumë modele mirë, vetë bashkia Durrësit ka plot modele që i ka parë në disa vende, në Zvicër, në Itali, me radhë, dhe ata mund t'i tregojnë, po asnjëri nga ato nuk zbatohet as në bashkinë Durrës, po as në Shqipëri. E fundit që do thosha unë, se nuk kam ne gjë që t'i lem radhë njëri tjetër të flasin, ajo që e ka shkaktuar të polemik të ashpër është dyzimi politikës. Po t'i marrë në analizë vitet 11, 13 dhe 2016, po doja ka thënë dyherë po dhe në 2016 thotë jo. PS-ja ka thënë dyherë jo, në 2011, në 2013 në votojnë parlament për ta heqë fare ligjin, dhe thotë po. Kurse shoqëria civile është konsekuente në këtë pikë, dhe mu kjo më intereson të njëjë zotin Altin, në bashkë dhe me kolegët e mi, traherë ka thënë jo. Dhe pra duhet dëgjuar, sepse në fund fundi shoqëria civile
përfaqëson një pjesë të mirë të popullsisë, janë edhe thuaj ashtu si quhen opinion formues, sepse në përgjithësi janë intelektual dhe më intereson shumë të di nga zoti Altin që ka arsyet këtu, pse është tre herë jo. Dhe në fund fundit kjo jo është kjo. Pse s'mund të jemi europian dhe ne? Ashtu si thot 1300 vendimi, direktiva 1013 e 2006-s e bashkim e parlamentit dhe e këshillit europian. Kur thate e fundit besoj kishin fjalën për pyetjen e parë që bëra, sepse do kemi sërish pyetje të tjera. Po. Do ja adresojmë juve pikërisht, domethënë. Zoti Balca, a ka rrezikshmëri me këtë lloj ligji? Ju jeni vetë përfshirë në këtë lloj sipërmarrje. Shiko, e pare punës njerë që sot në Europë, komuniteti Europian ka bërë një klasifikim para disa vitesh për metalet. Sot metalet mbetje janë edhe copat e qelikut, gjitha qarë dalin rrugë, janë mbetje, në fakt. Por komuniteti Europian ka bërë një klasifikim. I quen në qofë se janë 90% të metal, quen lënd para dytësore. Dhe kjo është edhe ajo ideja që thonë që kanë ardhë shumë mbetje. Fakti është që kanë ardhë 300 e sa mijë tonë në Shqipëri, skrap për fabrikët me shkrirjes në Elbasan. Unë po ju garantoj një gjë. Deri në 2013, importi i mbetjeve urbane ka qenë i lirë. Po jo vetëm për fabrikat e riciklimit. Po çdo njeri biznes, që kishe një biznes, mund të shkote në qeveri, të aplikonte, të merte një leje për të importu edhe për të shqit lënd para dytësore, këto lënd, këto mbetje. Dhe ishte një, të ju them të vërtetën, do më thënë, ishe me gjithmonë një marje një certifikate t'il, një leje t'il, ishe shumë e vështirë. Kur bëhet fjalë për importin e letrës, ligji i ri përcakton 4 lëndë para. Letër, plastik, mbeturina druni dhe alumini. Këtu bëhet fjalë për këto 4 industri që në Shqipëri janë zhvilluar goxha shumë. Unë po ju them një gjithë thjeshtë. Në fabrikën tonë të riciklimit të letrës, vinë në zënës shkollash, studentë bëjnë praktikën, vinë pedagogë që e dinë mirë se qarë bëhet, dhe unë nuk besoj se ka një pedagogë që mund të mendoj se këtu ka rrezik, edhe të cili studentët për të kalu praktikën. Do me thënë, këtu me sa bëhet fjalë nga shoqëria civile, bëhet fjalë gjithmonë plera. Nuk bëhet fjalë për lënd para dytësore. Sot në komunitetin Europian ka ndryshu dhe ligji. Edhe për letrën edhe për plastikën, po bëhet e njëjta gjë. Pra, si që quhen lënd para dytësore metalet, do quhet edhe letra dhe plastika. Ato letra, ato metale kanë hyrë sepse ligji Europian nuk i quhen mbetje më. Edhe kanë vazhdu të hynë. Edhe sot e kësaj dite. Unë po ju garantoj një gjë, deri në 13-ën në dijenin time, nuk ka një rast që ka qenë lirë, që në Shqipëri kanë hyrë mbetje të rrezikshme. Të paktën, në shtypin tonë, jetën tonë, në mediat tona, nuk ka pas një denoncim të rastit tillë që kanë hyrë. Dhe pse do ketë tashti kur kjo punë është kufizuar me 4 produkte? Janë 4 produkte që e dini, e keqja është e informimit të qytetarve. Një miku im në Durrës më pyet, o Bardhi, po mirë, ka dhënë porti i Durrësit të shkarkohen gjithë ato mbetje atje dhe prej anët merren me letra? I thash, pse do shkarkohen? Po e tha, kështu është bërë ligji, tha që do vinë gjitha në portin e Durrësit, edhe prej atje do ndahen. I thash, dëgjoj vëlla, do vinë njësoj siç vinë gruni, misri, lëndë e para, letra që bleun. Unë sot blej letrën nga jashtë. Vjen një kamion me letër të riciklimit, për riciklim. Ky kamion kalon në skaner,
para 4-5 vjetës, 3 vjetës, nuk ishim skanera. Jemi I vetmi vend në Ballkan që kemi skanera. Bile po ju them, jemi nga pak vendet që kanë kontrol absolut mbi këte. A mund të kaloj? Ore, po doj qeveria kalon gjithçka. Këtu nuk bëhet fjalë, por kushtet janë të gjitha që të kontrollohen. Skanerët garantojnë, më thonë, Në skaner, skaneri, skaneri bën skanimin deri në plus minus 5 mm. Imaginoni deri ku shkon rezolucioni një skaneri. Deri gjërat më tinta dallohen në skaner. Problemi shtrohet thjesht fare. Mundet që ne nuk kemi pas atë ide që t'i shpjegojmë të gjithëve se çfarë bëhet fjalë, pse bëhet fjalë, si bëhet fjalë. Shoqërisë civile I kemi propozuar që në 13-ën. Kur u bë ligji në 11-ën, shoqëria civile, ligji I menaxhimit të mbeti u bë me një fond të komunitetit evropian. Ishin specialist komunitet evropian dhe specialist shqiptar. Dhe unë po ju them u bën 3 mbledhje të mëdha. Ku ishte shoqëria civile? Ishin ana legjislative, ishte pjesë e komunitetit evropian, ekspertët shqiptar dhe ne. Dhe nuk pati probleme të tilla. Nuk u ngrit njëri të thotë që ky ligj lejon mbetjet të vinë nga jashtë, edhe ne jemi kundër. Aty ishte shoqëria civile. U diskutu 3 herë. A, u bën përmirësime, u kërkua kjo të bëhet kështu, kjo të bëhet kështu, kjo të bëhet kështu. Bile po ju them që gjithë bota, gjithë Europa e ka ndarjen në 4 kazan. Ne për vetë gjendjen ekonomike tonën, që ne prodhojmë shumë pak mbetje, sa për dijeni, ta dini që Tirana prodhon 400-500 tonë në ditë maksimumi, dhe ka 70% të mbetjeve në Shqipëri. 30% tjera prodhojnë në gjithë Shqipëri. Nga këto 30%, letër janë 10%, plastik janë 10-15%, Pjesa tjetër janë mbetje të ngurtë, metalike, mbetje... Qelq. Të qelq, do më thënë nga gjithë llojet e mbetjeve, edhe mbetje nga ndërtimi. Pra, bëhet fjalë që ne maksimumi mund të arrim të riciklojmë me këtë industri që kemi rreth 25-30% të këtyn e mbetjeve. Ne sot bëjmë 17%. Aktualisht. Aktualisht bëhet 17%. Kush është e keqja? E keqja është që u bë një tregë monopol. Pra, si shembull, po them që nuk ka një vend të botës që ndalon importin e lëndëve të para dytësore. Jemi një vetmi vend në të kundërtën. Edhe në Europë, brenda Europës, ka shumë vende që ndalojnë eksportin. Bile, që ta dim gjithë shqiptarët, Europa sot ka bërë një kufizim për eksportin e lëndëve, sepse Kina ishte blerësi më I madh I lëndëve dytësore, dhe industria europiane filloi të bjerë. Atëherë Europa e ka kufizuar nga 100% që I lejonte Kinës të mlethe, të blinte, tash e ka kufizuar deri në 30% kuotën. Çfarë do të thotë kjo? Po ju them Austria, po ju them Holanda, Belgjika, gjithë këto shtete që arrin deri në 70% të riciklimit, të sasisë totale. Pjesa tjetër shkon o në landfill, o në incinerator. Këto shtete kanë një komision që menaxhon këto lëndë para, sepse nuk ka vend në botë që nuk interesohet për industrinë e vet. Është ardhmja ekonomike e vendit. Dhe Austria, për shembull, nuk eksporton 1 gram. Pse? Sepse industria e riciklimit në Austri e merë me përqindje. Pra, ky grup që është I përbërë nga shteti, politikë bërësit, nga dhomat e tregtisë dhe nga grupet e interesit, këto bëjnë menaxhimin e integruar të mbetjeve në Austri. Dhe ndajnë, për shembull, një shembull të thjeshtë fare. Mblidhet 100 ton plastik, atëherë janë 10 në marrje që kanë Ricikluse të plastikës. Njëra ka kapacitet 20, tjetra 10, tjetra 15, si mas kapaciteteve, këto ndahen në përqindje. Dhe në të njëjtën kohë,
Ky grup cakton edhe bursën. Çfarë do thot bursa? Bëhet një farë kontrolli. Sepse efektivisht ne shqiptarët jemi dëshmitarët më të këqij të mungesë kontrolli. Ne paguajmë telefoninë celulare më shtrenjtë se të gjithë. Ne paguajmë transportin ajror më shtrenjtë se të gjithë. Ne paguajmë transportin detar 10 fishuan çmimet e biletave. Pra, efektivisht nëse bën një treg monopol, këtë do presësh pa kontroll. Sigurisht këto janë pasojat. Dhe problemi kryesor në këtë mes është ky, që hajde t'i shpjegojmë njerëzve të gjithë, ne jemi shqiptar. Ne kemi familjet tona, kemi mbesat e nipërit tonë, kemi njerëzit që i duam dhe na duan. A jemi ne kaq katila, kaq njerëz të këqisa, të jemi dakord të prishim jetën këtyre njerëzve? Pastaj, më e madhi që po ju them është kjo, hekim rreth 1.000 ton, 1.000, më falë, 1.800 ton, dherin 5.000 ton plastika dhe letër në muaj. A imaginoni ju, si kur të mbyllim këto ndërmarje, sot, sa plastik do jetë në përrrugë dhe sa letër? Dhe, ta dini që, para ca vitesh, ne patëm një ide të tillë. Ore, ta provojmë herë ta mbyllim punën tonë 2 javë. Ta shohim herë çfarë bëhet në Shqipëri. Jemi të vetmit pastrus. Por gjendja është kthyer në të kundërtën. Që dënohemi ne se nuk punojnë bashki. Unë po ju them një gjë. Shtëpia më të pastër se shqiptarët nuk kanë botë. Ama sa del nga rruga, rrugë më të pista nuk ka. Këto rrugë nuk e pastrojnë. Ka shtetë. Ka një bashki që si mas ligjit, ne kemi ligjin thjesht fare, ndarje e mbetjeve në tre kosha, një kosh të thatat, një kosh të njomat dhe një kosh të rrezikshme. Të thatat shkojnë seleksionohen, të njomat shkojnë lëndfill. Kjo punë bëhet fare thjesht. Zotë Mehmeti, për pyetjen domethënë që ushtrove dy kolegëve përpara. Po, unë besoj se unë fokusohem lidhe me ligjin tek një pikë. E quaj të shkelje nga ana e administratës shtetërore, ose pridhim nga ana e administratës shtetërore, mungesën e mundësisë prokurimit lëndës parë për ndërmarrjet tona. Nuk jemi më në epokën e komunizmit, kur puna duhet programuar nga me planet 5-veçar, jemi në tregun e lirë, dhe tregu i lirë është ai që përkufizon, saktëson të cilët janë nevojat e industrive tona për lëndë parë. Nuk kam shumë më thanë, sepse që në 93-shin në Shqipëri të vetmit që bënë riciklimin, janë ndërmarrjet e riciklimit. I është e vetmja halk e rrethit, që nëse do e quajmë një rreth, ju keni parasysh simbolin e riciklimit, është reduce, reuse, recycle. Nga to tre halka që përbëjnë atë rrethin, perfect, sepse presupozon që asgjë të mos humbas nga mbetet, ne jemi e halka vetme që funksionon. Që çka mund të them unë më, çka mund të shtoj unë dhe pse duhet unë ose ne ose kolegët e mi ose shoqata jon të rrim të argumentojmë atë që është në ndritën e diellit. Janë të gjithë aktorët e tjerë të shoqërisë shqiptare, të gjithë të tjerët me shoqëri civile, me pushtet lokal, me pushtet qendror që duhet të rishikojnë pozitat e tyre. Neve kemi pas, kemi operu në ndritën e dilit me bizneset të licencuara, të pajisur me gjitha licencat e mundshme dhe të imaginushme, dhe portat tona nuk kanë qenë herë të mbyllura për askënd. As një loj subjekti nuk majmënd këtë ardhet, këtë trokit në portat tona për të informuar lidhe me punën tonë. Jemi në situata paradoksale, kështu që nuk duhet ta ushqejmë këtë debat, nëse kemi në gjë tjetër me shtu që të ecim tutje, por në këtë pikë
unë e besoj se e, puna jon, e, ka dëshmu të gjithë të mundshme. Më është ashtë moment djallon, fjallon shoqërisë civile. Dua të shtoj vetëm një gjë. Keni parasysh. Kompanitë e riciklimit në Shqipëri eksportojnë mbi 80% të prodhimeve. Sepse, kanë kontrata me shoqërit më të rëndësishme evropiane. Dhe letra që ne prodhojmë kutit e kartonit... Ju vetë eksportoni ashtë? Po dhe ne eksportojmë. Sa përqind? Ne eksportojmë direkt, eksportojmë rreth 20%, nërsa pjesa tjetër eksportohet indirekt. Pse? Ne punojmë për shoqërit që prodhojnë këpuc, veshje, shoqërit me fason. 70% të prodhimeve tona shkojnë këto shoqërit, cilat prodhojnë Shqipëri dhe eksportojnë. Pra, ne nuk eksportojmë direkt, po eksportohet indirekt. Bujqësia për shumë. Tjetër, ne prodhojmë sot rreth 80% të kutive të bujqësis, eksportit të bujqësis, e cila 80-90% në mos 100% eksportohet. Pra, efektivisht, po ju them edhe një gjë tjetër, për rëndësinë ekonomike. Nga shoqata ricikluze, ka kompani që zënë vendin e 10 në numërin e kompanive që eksportojnë. Në sasin e eksportit dhe në vlerë. Dikoqe, ju la pak të përjeset. Unë të njësja më reagimin tim si shoqëri civile në të rast. U citove disa herë, vajtë një shdjetë. Edhe për faktin se tre aktorët eftuar, përveç me se aktorët shoqëri civile, e posenuan vetën që janë pro ligjit për riciklimin, duke nisur nga i treti, mbi faktin që s'na kanë ardhur kurrë me na pa. Dua të shpjegoj diçka që është shumë e rëndësishme. Shoqëria civile nuk është kontroll punëtor, nuk është polici, nuk është investigim. Shoqëria civile është në shpinën e vet. Nëse këta kanë ndonjë argument, ndonjë çështje, ndonjë fushatë gjësimi, ndonjë formim, nëse duan të bëjnë një listë, lobojnë diçka, është 100% detyra e sektorit grupit interesit, i cili informon publikun dhe fton shoqërinë civile të ballafaqohet me argumenta. Që do thotë teoritë që shoqëria civile s'na pas, s'na kontrolloj, s'na thas, sundje etj etj, nuk vlen për faktin. Nuk ishin vetëm ndaj shoqërisë civile, kishte ato tjerë domosdoshmë. Jo, nuk qëndron. Shoqëria civile nuk ka detyrë, shoqëria civile vazhdimisht. Shoqëria civile nuk ka detyrë që të ruaj. Kjo të jetë qartë. Shoqëria civile funksionon individ që janë shpinën e vet, zyrën e vet, punën e vet. Në ndonjëre ka full time atë punë, në shoqja, tjerët përgjithsisht e kanë thjesht part time ose e kanë thjesht si angazhim momente caktuara që ndjejnë në angazhim qytetar. Disa njerëz e konsiderojnë që unë për shkak e kam pjesë të angazhimit tim qytetar, po e quaj hallin më të madh që më ka zënë dhe punoj 24 orë në ditë vullnetarisht për këtë gjë. Po nuk kam qef. Më ka zënë halli, se Shqipëria kjo është në hall. Koncepti qëndron tek fakti që diskutimi që bëhet ndërtohet me disa pavërteta të mëdha. E pavërteta më e madhe që thuhet, jo vetëm këtu, por edhe në vende të tjera, është që jemi vetëm vend që nuk pranojmë importin e mbetjeve në fushën e riciklimit. Kjo është një pavërtetë e madhe. Nuk është Shqipëria i vetmi vend në Evropë, jo në Bashkimin Evropian, në Evropë, që nuk e pranon. Ka dhe vende tjera. Më thoni një. Ja do ta shpjegoj. Asnjë raport nuk ka dalë deri në këtë moment ku të përcaktojë Shqipërinë si harta e vetme i vend i vetëm. Në asnjë dokument, në asnjë rast. E dyta, thuhet që Shqipëria që po integrohet në Evropë nuk plotëson këtë. Jo, një sekond. Shqipëria plotëson një kapacitetet. Pastaj produktit. Çfarë do thotë? Konventa e Bazelit dhe direktivat e Bashkimit Evropian detyrojnë një vend që të eksportojë mbetje apo të importojë mbetje të riciklueshme dhe këtu unë bëj dakord që nuk quhen plera. Por këtë jemi të bëjmë dakord që sepse publiku i quhen plera vazhdimisht dhe nuk ka faqe i quhen plera sepse është mësuar që ti shohësh si plera. Besoj kemi mirë kuptimin e zotit. Sepse në Shqipëri janë trajtuar si plera. Është harruar që plerat kanë brenda vetes tyre mbetje të riciklueshme. Siç kanoçja, shisha plastike, siç është një kuti kartoni, siç është një libër ndonjëherë që nuk vlen më, një libër që as nuk është roman, por thjesht një material i panevojshëm më, siç mund të jetë libri shkollor që mund ta hedhim. Domethënë, koncepti qëndron që Konventa e Bazelit dhe Direktivat e Bashkimit Evropian kanë përcaktuar qartë pamundësinë se kusht, çdo thot. Nëse nuk mundesh dot të garantosh importin, trajtimin, riciklimin, jo vetëm ty s'të lejohet ta bësh, po as vendit eksportues nuk lejohet të sjellë. Pra, që të plotësohet ky kusht, ka të bëjë me atë që quhet që një vend të afrojë garanci. Tani kam një pyetje unë shumë të rëndësishme. Ne kemi një vend që numri i vdekurve nga ndotja
e plerave, s'po them mbetjeve, po e plerave, që ka Shqipëria është në më të lartë të Evropës. Ne jemi një vend. Ja doli statistika më fundit, nuk e ka parë zotëria, para 4 ditësh organizata botërore e shëndetësisë e nxori Shqipërinë një nga vendet me ndotje me vdekjet më të larta në botë, në një nga 20 vendet me vdekjet më të larta, krahasojmë me Afrikën. E ke në dokumentin e Bankës Botërore, Bashkimit Evropian, që është përcaktuar që Shqipëria është një nga 20 vendet në botë. Në Shqipëri kanceri është grip, çdo thot, ka një prevalencë ekstreme të paimagjinueshme. Ne kemi lumente Shqipërisë super të ndotur me kanoçe plastik, me letër, me çdo lloj ndotje të rrezikshme, spitalore, helme kimike që dalin si në produkte të prodhimit industrial në Shqipëri, i ke detet që shkojnë gjithë lloj gjërave. Ke liçene të ndotura. Në Shqipëri ke fusha të ndotura. Ke grykat e lumenve, ke çdo gjë në Shqipëri që është totalisht ndotur. Ne jemi një vend në kulmin e të keqësve të trajtimit të mbetjeve të veta, të plerave të veta. Pra Shqipëria pikë së pari është një vend që po qelbet nga e keqja, e plerave do thonë. Sepse në Shqipëri nuk trajtohen mbetjet. Pra në Shqipëri nuk ka një kapacitet menaxherial shteti shqiptar që të orientojë që prodhimi i plerave të nxjerrin veçantë mbetje të riciklueshme dhe këto trajtohen për riciklim, kurse ajo pjesa tjetër të ditë trajtohet. Shqipëria është një rrëmuj total landfillësh, është një rrëmuj total menaxhimi dhe Shqipëria po ndotet e po vdes pak nga pak. Domethënë, ne pikë së pari me një vend në kulmin e dallit. Tani, ku ka gjë më të mirë se industria e riciklimit? Industria e riciklimit është një nga nevojat e domosdoshme që ka çdo vend për të ulur ndotjen dhe për të ulur sasinë e plerave të cilat nuk riciklohen dhe që hidhen në landfill apo trajtohen në forma të ndryshme për ta pastruar vendin nga kjo e keqe. Shqipëria kuptohet është shumë keq. Shqipëria ka marrë qindra milionë euro për këtë qëllim nga bota. Nga Bashkimi Evropian 200 milion. Ku shi ka marr? Ja do ta shpjegoj se kjo është pjesë. Shoqëria civile ka marr pjesën më të madhe. Po, ja ta them. 200 ca milion euro ka marr Shqipëria nga Bashkimi Evropian, 50 milion euro si kosto administrative dhe ka marr nga Banka Botërore dhe institucionet e tjera sa duash para. Ku kanë shkuar? Janë vjedhur. Kush i ka vjedhur? I ka vjedhur zyrtari i Bashkimit Evropian, zyrtari huaj, shoqata internacionale që ka fituar projektin, shoqatat lokale që kanë ndarë bashkë punën për të bërë të, dhe Shqipëria bashkë me kryetarët e bashkive, bashkë me ministrinë e mjedisit dhe me shumë ministri tjera, kanë vjedhur, i kanë ngluajt zotin këtyre milionave euro. Këtu i ke vila, i ke shtëpi, i ke makina, këtu i ke turizmin, shtetin mbaj dhe dashnohet me këto lekë. Domethënë, Shqipëria ka marrë lekë për të ngritur kapacitete dhe s'ka bërë asgjë, përveç se ka vjedhur. Që do thotë Shqipëria nuk ka kapacitete, vazhdojmë çështja tjetër. Thuhet që Shqipëria ka vetëm skanerin në Evropë më të bukur në botë. Të arrim një konkluzion. Shqipëria ka radar shumë mirë detar. Por gjithmonë fikim kur kalojmë skafet me kanabis. Shqipëria nuk ka fare radar aeror për të kuptuar se kush aeroplan vjen dhe kush nuk vjen. I kanë hequr, kanë bërë skat. Hajt luftojmë për këtë. Një sekond. Do më lejni të flas me fonet gjatë karavanës së mia. Unë nuk kam dorë për asnjë. Unë jam dash. Do thotë që Shqipëria nuk vuan nga skanerat, as nga radarët. Shqipëria vuan sepse është vendi më i korruptuar në Evropë. Shqipëria është një kaos i vërtet, ku policët merren me ruajtja e ashashit, ku zyrtarët e shtetit merren me gjoba, ku politika shqiptare po bën pasuri miliardere me koncesionet që ka kthyer Shqipërinë në një çiflik personal dhe shqiptarët çdo ditë më tepër duan të largohen nga ky vend. Dhe qëllimi vetëm që ka shqiptarët të shtikin, sepse dhe skenari është për të përzën nga Shqipëria. Pra, më fali se ko, jo përqendrojmë tek mbetjet. Jo ke mbetjet, do të tregoj. Në këtë Shqipëri ne po themi që kemi super kontroll kufitar. Unë nuk e besoj. Jo vetëm për kukush. Në unë nuk besoj që Shqipëri ka kontroll kufitar super. Ka kontroll të menaxhueshëm njësoj si kontrabanda duhanit, njësoj si kontrabanda cigareve, njësoj si gjithë kontrabandat e naftës që janë bërë në Shqipëri kaq vjet. Domethënë, ik për mua nuk qëndron argumenti i skanerave. Vazhdojmë me argumentin e tretë. Pyetja është, sa është sasia e mbetjeve që prodhon Shqipëria bashkë me plerat? Jo. 300.000 tonë vit. Shqipëria ka mbi 300.000 tonë mbetje të riciklueshme që prodhon. Pra ky vend i varfër që ka shumë i pasur, se prodhon ka të paktën 5 fishin. 300.000 tonë vit? Po, ja të keni gabim. Ja të argumentoj. Gjë. Po unë jam përgatitur. Tashi. Ja një sekundë lutem. Po mbeti. 500 tonë mbeti të riciklueshme. Kujt i referoni zotë? 500 tonë. 500 tonë prodhon Tirana në ditë, maksimumi. 400 deri në 500 tonë. Do me thënë, 5.000, 6.000 tonë vit. Shqipëria... Po gjithën 300.000 tonë? Një sekundë. Kujt i referoni zotë Gosha? Përnesme nuk është... Duke referuar një dokument të zyrtarë në lidhje me sasinë e mbetjeve në Shqipëri rezulton se në vendin tonë gjenerohen 386.728
ton mbetje në vit nga të cilat vetëm 17% e tyre riciklohet. Kjo tregon se 83% e mbetjeve në treg nuk thithet nga kompania e riciklimit. Tash nuk mund të bëhet. Tash unë do të argumentoj diçka. Do të argumentoj diçka. Nuk mund të bëhet fjalë 300 mijë tonë. Sasia më e madhe, sasia më e madhe, sasia më e madhe e asaj që quhet mbetje nuk prodhohet nga familjet shqiptare, por nga biznesi. Çdo lloj biznesi, nga kafeja, nga dyqani, nga një industri, nga një repart, nga një punishte e çdo gjë tjetër. Çfarë do thotë? Sasia e mbetjeve më të mëdha që prodhohen në Shqipëri i prodhon ata që kanë një nipt. Çfarë do thotë ata që kanë një nipt? Do thotë ata që kanë një raport kontrolli nga shteti. Sepse paguajnë taksa, kanë një adresë të saktë dhe mbajnë përgjegjësi për veprimet e tyre. Paguajnë edhe taksë mjedisi, taksë pastrimi. Çfarë do thotë? Nëse në një pallat me 6 katër ka një kafe në katëpar, është sigurt fare që kjo kafeja prodhon 1 kanoçe, 2 shishe plastike, 3 letër, kauçuk, dras, çdo lloj gjëje tjetër, më shumë se gjithë pallati me 6 katë. Sepse kafeja ka këtë produkt bazë për të ofruar. Domethënë sasia kanoçeve është e sigurt që prodhon më shumë kafe. Dhe kur shkon te kazani, kjo kafeja derd më shumë kanoçe se gjithë pallati bashkë. Ku është çështja? Në Shqipëri ne kemi nevojë që ta fuqizojmë industrinë e riciklimit. Pra bizneset e kanë sjellë këtë situatë. Jo, mërë, jo, nuk kanë faj bizneset e Shqipërisë. Ky është ligji shqiptar. Kështu kanë bërë Shqipërinë këta, drejtuesit e Shqipërisë. Kaq vjet, 26 vjet. Se kanë vrarë kurrë mendin që po e helmojnë këtë vend, që po e vdesin këtë vend. As mjafton vjetin sa lekë dhe mjafton. Koncepti qëndron që Shqipëria ka mundësi 100% kanoçeve, të shishave plastike, të xhamit, të letrës, ta çojë drejt industrisë së riciklimit, por nuk ka vullnet. Asnjë palë nuk ka vullnet. Sikur palë industri e riciklimit, që është në fund fund një nga shoqatat më të organizuara të bizneset në Shqipëri, të kishte luftuar fort, të paktën këto 3 vjet, që të kishte detyruar pushtetin vendor, nëpërmjet ligjit legislacionit shqiptar, ligjit vendosjes, dhe të garantojë të kishte me vete gjithë popullin shqiptar, që të detyrojë shtetin shqiptar të bëjë ndarje mburim, ju garantoj të kishim një situatë drejt përmirësimit dhe do krijoshim kapacitete jashtëzakonisht shumë të mira. Në Shqipëri do të mjaftonte një ligj, një nen, jo një ligj, po një nen, që detyron pushtetin vendor të krijojë infrastrukturën e nevojshme, të thithë së ndarë në burim vetëm për biznesin, pra vetëm ata që kanë nipt. Të garantoj që çdo biznes kundrejt gjobës që do të paguante, do të kishte shumë kollaj të ndanë që fillim qesë të veçanta, që kur vinte makina e specializuar nga bashkia, pra ajo që mbulon këto janë 61 bashkitë, 61 kompani apo që mund të bëhen në formë përbashkët, do i jepte veç kanoçën në zonë kanoçës, veç shishet në zonë shisheve dhe kështu industria e riciklimit do siguronte letër, do siguronte kanoçë, do siguronte gjëra. Por nuk ka vullnetu për këtë. Domthonë, ne nuk kemi asnjë lloj vullneti për të prodhuar një gjë të mirë për këtë vend, vetëm për të vjedhur. Domthonë, ti shih bashkinë në Shqipëri se si funksionon. Bashkia nuk do të di fare se po bëjmë ndotje, s'po bëjmë ndotje. A kanë tender, a kanë lek? Siç ishte sugra e djalit në Tiranë. Zoti Balza, kishit një ndërhyrje? Shiko, para së gjithash një zoti Gozhi nuk tha çfarë është kundër ligjit. Është e kanë kaluar të fazë, kanë kaluar të fazë. Jo, jo, në një farë mase unë dua të them një gjë. Zoti Gozhi është një ndër pjesëtarë të shoqërisë civile më realistik. Sepse me tjerët nuk llafosesh kështu, kemi qenë në disa emisione televizive, plena ngren, plena ven. Gabimi e dini ku është? Është ky. Ne kemi bërë me dhjetra projekte pilot. Në shkolla, në lezh, ne kemi vërtetuar që kjo punë bëhet. Ajo që kam unë që më vjen keq nga shoqëria civile është një gjë. Tamam këtë pjesë të mirë të këtij rrethi të riciklimit ta mbysim. Efektivisht po ju them një gjë shumë interesante. Ka disa ndërmarrje në Shqipëri të ndërtuara nga të hujit që mbledhin letër, eksportojnë. Mbledhin plastik, eksportojnë në vendet tjera. Dhe me humbje. Unë nuk dua të hyj më tepër, nuk dua analizë, nuk jam i asaj fushë, nuk dua të hyj në ato fusha. Pse? S'kam, nuk dua të hyj në këtë gjërë, por ama, këte e ka bërë tregu monopol, se ato kanë treg monopol. Përsa i takon asaj që tha Zoti Gonxha, që nuk ka shtetë të Europës, po ju garantoj, në botë nuk ka. Kemi konsultu me komunitetin Europian, në Bruxelles, ku do kemi pytur dhe kemi bërë bile, po të themi, lajmin e fundit fare. Qeveria italiane nuk i quan ma plera,
po e quan lënd para dytësore. Qeveria italiane këtu njit me ne që ka edhe Milanon, ka dhe Napolin, Ka dhe veriun dhe jugun. Përmbetje. Ka vende që trajtohen mjaft mirë, ka dhe vende që trajtohen më keq. Por ama, unë nuk jam dakord me atë që Shqipëria është në nivel tillë, unë kam një frikë. Ne si shqiptar, ne jemi diversionuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Po ju them një shembull që mu tërë jetën ka 20 vjet që më troket këtu. Ha? Jemi të pestë këtu, unë po ju jap fjalën që në maj, në fillim të majit, deri në fund të qershorit, në gazetat tona, në televizionet tona, do dalin lajme që deti Adriatik në Durrës është ndotur, që në Lezhë është ndotur, që... Tashti po ju them një gjë. Kam fatin që kam punuar 25 vjet në Institut në Peshkinit. Në bregdetin ton kalon rryma që hyn me ujnat freska nga Mezdheu. Është një rrym rreth 3 km, deri në 4 km vënde-vënde, që ecën me shpejtësi 3 deri në 4 milje në orë. Dhe e imaginoni një rrym uj kaqt masive, pra ne ju ankuan ato në Kroatët që po na vinë shishet nga Shqipëria. Sepse është pikërisht kjo. Dhe ujnat më të freskëta, më të pastra që hynë në mes dhe hynë nga ana jonë. Ne, televizionet tona thonë që ne kemi ndetin e ndotur. Po ju garantoj që nuk është absolutisht i ndotur. Sepse, 25 vjet kemi monitoru ne. Nuk ka ndryshu gjë. Në Shqipëri, si që ka qenë 25 vjet për para mbetje, plerat, është dhe sot. Kjo gjendje është. Një sekund. Këtë drejt, është vërtet. Durrësi pastrohet në mënyrë ekstreme, për një herë, po ama të ndodhte nga vërtet zeza, pastaj pastrohet. Por, ka ndryshu vetëm një gjë. Njerëzit shiten e blien. Dhe me këtë unë jam dakord me zotin Gojë, televizion, gjithë, nuk ju duket çudi ju, që unë s'kam dëgjuar në një nga shoqëria civile, nga shteti, nga... që të dalë kundër këti, kam tentu të shkoj, ti justifikoj, ti them që shikoj, nuk është deti ndotur. E keni gabim. Gjithë dursakët e din që po të lesh topin në det, topi i ikën veri perëndim, edhe ka rrezik mos e kapish. Nga rrymat që vinë, ka rrezik nuk e kap do duke ecë me vrabile, eh? Pra, edhe ky problemi i mbetjeve është në këtë rrugë. Në këtë rrugë është. Sepse, nuk luftohet deri në 13-ën, nuk u ngrit një herë ky popull, kjo shoqëri civile, ti bëj një protest bashkisë, qeverisë, që ore, ligji ekziston. Ligji sot në Shqipëri ekziston. Nuk është e vërtetë që nuk ekziston. Ligji është qeveria, pushteti lokal nuk e zbaton ligjin. Pra, nuk është problemi që ne e prishim këtë vend. Ne rregullojmë, edhe jam dakord me atë që tha, por e keqja është kjo. Hajde të bëjmë bashk, hajde bëjmë bashk. Kundër shoqërisë, kundër domethën ti detyrojmë pushtetin të veprojë. Zoti Mehmeti, kish diçka? Po, ideja është tu që me një farë knesi e vërej në fjalë të Zotit Gojë që ka një tentativë për të ngrejt stekën e diskutimit. Jo sonë dhe flasë në përgjithësi kote fundit. Sigurisht debatet e kësaj periudhe kanë ndihmu. A në qartësu disi ujrat, neve jemi thjesht një nër faktorët ekonomik të vendit, dhe për specifikën e aktivitetit tonë, ku kemi vendosë të operojmë, kemi si atë vetëm benefit e vendit. Dhe që janë maksimumi asaj që mund të bëhej, por që jemi edhe potenciali për të bëmë më tepër. Të shi çështja që do në këtu, që e para unë do i kërkoja zotrive të shoqërisë civile që të kristalizojnë idetë e tyre. Amullia, mjegulla, fushatat e ullurimave nuk qojnë gjëkundi. Më falë, nuk ka një shoqëri civile. Në shoqëri civile është një ambient me shumë individ ndryshëm, pe pa me petë ndryshëm. Jo, ne ta marrë sekondë. Mosa, se përdu të atë gjithë. Jo, ti referuam amullis faktere. Në fakt, asë njërë nga këto nuk ka mendimet njëjtë. I referuam amullis faktere. Jo, është e keqa. Pra,
amullis fakte, që nuk është se edhe ndëron shumë, pra nuk i jep i ul kredibilitetin, sepse praktikisht po të ulësh një tryezë dhe të diskutosh, e ke të pamundur të diskutosh sepse nuk ke fakte përballë, ke alarmizma, ekstremizma, anarkizma, izmat e ndërhojës, por nuk ke fakte. Shumë shkur nuk vinë ekspert. Tashti, ne kemi, bravo, ne kemi fakte. Okej, okay. Ajo që ne mund themi, ama, në ndritën e eksperiencën kontributit ton, është që sektori i riciklimit, aktiviteti i riciklimit, jo sektori, aktiviteti i riciklimit, nuk është diçka që mund të trajtohet me fushata. Qofshin këto në parim të drejta, si që janë ato e të drejtës miqenjes, të shëndetit, të jetës e tjere tjere. Është një lloj aktiviteti njerëzor ku vëmendja duhet të jetë e përditshme, ku kultura hyn deri në detaj, ku aktiviteti njerëzor nuk mund të jetë një ditë po e tre ditë jo. Nëse ju e kuptoni sa e vështirë bëhet për ne që jemi me ajo shtresë e shoqërisë e cila ka raportin më optimal me çfarë thotë dhe çfarë bën të diskutojmë me pjesën tjetër të shoqërisë, është gati e pamundur. Unë isha në një emision të Vision Plus, ishte një aktivist i shoqërisë civile që i tha për mu, pavarësisht çfarë diskutonim, kishim një orë gjysmë diskutuar, ai tha për mu kjo shishe, tha. Sot është shishe, e pi ujin dhe kthehet në pleher. Pra, nëse neve nuk e fusim dehin embrionin ton, të embrionin e qelizve tona, arsyen, logiken, edhe kulturën, edhe edukatën, është një betej që këta zotrit bashkë me ne e kemi të humbur. Jemi të dënuar, ku flasim për riciklimin, jemi të dënuar të jemi vetvetja në çdo moment. Dhe jo tre herë në një dekadë, si tha Andrea. 10.000 ditë në një dekadë. Neve duhet jemi koherent çdo ditë. Nëse ne nuk kuptojmë këtë, nuk kemi gjë ndërzi. Besoj për termat, zoti Goca, kemi rënë dakord, domethënë që nuk e quan. Jo. Do të quajmë termat. Do të quajmë mbetje sepse faktikisht nuk po flasim për dikush çështja. Çështja është që mënyra se si është parë gjithmonë një produkt i nxjerr jashtë përdorimit, quhet plera. Harro që brenda këtyre plerave ka mbetje të riciklueshme. Kjo është gjithë çështja. Do të javara? Desha duke parë në drejtim u zhvillu biseda, qoftë nga supermarketi e riciklimit, po edhe nga zoti Altin, unë do doja ta përqendronin vëmendjen në këtë çështje. Sipas unë quaj këtë prezencë tonë këtu, e kemi kërku ne, duhet ta di publiku, thjesht informative. Ai informacion që duhet është bërë nga qeveria, 6 muaj më parë se të çonte ligjin në parlament, nuk është bërë. Dhe tashi del që duhet të sqarojmë, masi kemi qenë edhe kemi miratuar ligjin në parlament, ne duhet tashi që të sqarojmë popullin, njerëzit që shikojnë se kemi të bëjmë me mbetje dhe me plera. Është gabim, janë rënë ditë gjëra në të kundërt. Nuk është dekretuar ende, domethënë. Po s'ka rëndësi, nuk ka rëndësi, nuk fal, qeveria dhe parlamenti e kanë bërë vetëm. Tash është presidenti, unë nuk e nuk e kundërshtim me ligj. Nuk e ndërcoj vendi. Është paraqitur në parlament dokumenti. Diskutimi që është bërë në komisione. Koha e diskutimit dhe debatit me shoqërinë civile është trajtuar si ligj bëhet në emergjencë, jo si ligj duhet trajtuar. Mos themi pa vërtetë. Jo, një sekond. Ne dëshmojmë që dorëzimi në parlament është bërë në qershor. Zoti Altin, është bërë në qershor. Jo, flas, unë nuk po flas informim. Jo, parlament ka shkuar dorë nga qeveria në qershor. Këto 6 muaj diskutohet parlament. Ja 1 minutë. Unë nuk po flas për informimin që mund të kenë marrë disa intelektual që janë specialistë ambientit etj. Kë mund të ketë bërë? Unë po flas për informimin e publikut në përgjithësi, sepse sfidat janë dy. Një sfidë është kjo, a është në gjendje Shqipëria të prodhoj standarde të administratës vetë, se nuk e dërti e fare shoqëri civile kjo, për të menaxhuar mbetet e vetë, kjo është pyetja parë që ka dalë në këtë diskutim të madh popullor që po bëhet. Dhe jemi të gjithë bashkë në një kamp këtu. Unë e dyta. Jo, po. Më duket mirësi e tepruar. Unë vetë një minutë, ta mbaroj dhe pastaj mbaj koment. Se
Unë nuk jam nga ta që si për marësit riciklusi që i mafiosi, se këta të ashtë nuk e din që ju do t'i bleni ato mbetjet. Edhe të ashtë mafiosi dilni ju, kjo është kulmi i poshtërsi, dhe hëmë të pa gjukosh njëri që po bën një pun, një vëpërmëtari ekonomike si gjithë tjerë. Pra, unë jam e ju, po... Jo si gjithë tjerë. Si që dinim. Qik po mirë? Po vjevi. E jo, më falë, ju bëni dy gjëra, ju prodhoni, po dhe pastroni teritorin. Po, kjo shumë në nësishme. Dhe ju duhet kishë stimo, incentivë, po detilem të shqipë. Pra, sfidat janë dy, me sa kuptojnë. Një e sfidë është, a është në gjendje administrata shtetërore, dhe naturisht, ajo vendore, se kjo është kryesorja, pa dhe shtetërore, të menaxhoj në mënyrë të diferencuar mbetjet në Shqipëri. Kjo është sfida dhe mu më duket që është kjo sfidë që nuk refuzohet. Pra, a mund të plotësojmë standarde se ky është gjithë puna. Kush është ai që na paragjykon ne shqiptarët i thotë ne ju s'jeni taft, se kështu po del. Ju s'jeni taft ta përballoni këtë sfidë, sfidën e menaxhimit të mbetjeve në vend. E dyta sfidë që përsëri un them nuk mund të refuzohet është importimi i mbetjeve, atyre 4 lloj mbetjeve të shkreta që janë përcaktuara në komendet që i bëjnë sot ligjit të mbetjeve. Pra, asnjë qytetar i ndershëm nuk mund thotë që administrata shqiptare vendese, vendore dhe qendrore nuk është aftë të përfshi doganët, bashki gjitha, nuk është aftë të menaxhojë mbetjet në vend të diferencuar, nuk është aftë të menaxhoj importimin e sakt të dhe korrekt të mbetjeve të importuara. Këto janë dy sfida që kanë dalë dhe nuk mund të refuzohen, thonë. Sepse çka ka ndodhur zoti Altin? Ne këtu në Durrës jemi. Po të bëjmë një tec me naftë ose me qymyr në Durrës, ai sigurisht ndodh. Po të bëjmë një port peshkimi thonë to, na vjen ra peshkë në dorsale. Po të vinë ato plerat që do të vishin plerat me lëndë elmuse që do të vinin nga Siria e tjerë, ka rrezik që është kot, anisat e punë do të bëshin tjerë dhe. Po të bëni central bërthamor, gjithmonë ka rrezik, dhe i bjen që këtu në Shqipëri mos bëhet as i gjë. Edhe do vemi në pozitat e Napoli që thotë plerat e mia, i do t'i pastrojmë Milanon, e kështu ndodhë. Italianët thonë mos bën central bërthamor në Itali, pa tazë blenë energji elektrike nga sistemi elektrik, nga centralet bërthamor që provohet energjia në Gjermani, në Zvizra, për në Francë. Pra, to janë si disa sfida të kohës, dhe ne si lëmë trektie, në përgjësi, rëmë të parim. Të pranon me kusht, të që cilëson dhe Zotë Altin, të jemi të sigur që jemi në standardet europianët. Në qovë se ndërtimi një teci me qymyrë në Durrës plotëson standardet e europianet të ndotis, pra, kur ata që do të bënin, se kjo diskutim ka një 2 vjetë që është bërtu dhe ambientalistët, ishën ata që bënë dëmë më të malë, nuk u bërë. Ata garantonin që kishte ndotje me plurë më pak se sa standardet e europianet. Pra në qëse standardi europian i gazit karbonik ishte 13, ta thoni ne kemi 7. Atere pytja është, po pëse zëtë një nuk do me e përbalu këtë sfit, shtë drejt kemi ne të pengojnë një zhvillim, apo të bëjmë të kryojmë një pol ekonomik në Durrës, se kështu ishte plani, në qëfët se, shtë drejt kemi të kërkojmë, të jemi më pak ndodhës e europian. A ty të rrithën toka, këtë edhe këtë rrithën. Mërë një shembul, pra aji që do të nërjentoj, në pranimin ose jo, është e që në rëndë zotë ashtin standartin. Dhe këtu në të shqipë të nuk e di. Pra, qeveria garanton standarte të përpunimit dhe monitorimit të importit të këtyre 4 mbetja. Se të shqipë ka dalë dhe një pytje tjetër, që ka një nërë atje që se përmendet, në duhet në një 23, që leon edhe importet të tjera, unë këtër nuk në kam qarë. Dhe në përgjësi, edhe si kur tjetë ajo, e para është do bësh infrastrukturë në ligjore, kuadrë në ligjore. Kuadrë në ligjore do të bësh kuadrë në ligjore, ashtu si thot direktiva 1013-2006, konventa Bazelit, dhe edhe një konvent tjetër.
Kushti i parë konventin e Bazelit dhe ja i kam aty dy. Kushti i parë është as import, as eksport, nëse nuk garantohet. Pra, duhet garantuar, jo, pritja, standarti, standarti i drejtimit. Pra, duhet të thotë standardi menaxhimi. Duhet të skjaroj një problem. Nga pritja deri ke riciklimin më pas. Çdo gjë deri në fund, deri. Duhet të skjaroj një problem të saktë. Ne flasim kot, sepse protokolli i transportit të mbetjeve nga Komuniteti Evropian është një soj si protokolli i transportit të lëndëve të rrezikshme. Atje nuk mund të qesë çdo njeri lëndë para dytësore, janë të certifikuar ato që shesin, bëjnë dokumenta të sakta dhe bëjnë kontrole doganore të sakta, në qovë se ne menojnë që edhe në Europë bëhet në nëryshe, atëherë, hajtë, s'kemi më se flasim, ma. Dhe, deri në momentin që vinë Shqipëri, ato shoqërohen me dokumenta që në fund je i detyruar të qosh edhe foton në shqitësin. Dhe këtu, ajo që ka ndryshuar në ligj, ne kemi 3 vjetë e gjysë që lobojmë që bëjmë luftë me qeverinë për ta bërë këtë ligj. Ajo që ka ndryshuar është kjo, tashin nuk ka drejt marri çdo njeri autorizim për import. Kanë të drejt vetëm ato që kanë impiante riciklimi. Për sa i takon kushteve, unë do jap një shembull që nuk ka nevojë me diskutu më tutje. Mjekësia jon, më keqe, më zi nuk ka si bëhet. Ato maternitetet tona janë faqe zes, rallë se dilë në i grupa infekcion. Atëherë ne duhet vendosim mas bëjmë fëmi ma. Ky popull duhet vendosim mas shkojmë maternitet ma. Në së shfarë është me gjash. Absolutisht njësoj. Nuk është farë. Absolutisht njësoj. Sepse importi, imbetjeve nuk mund të krahasohet me fëmijët që vinë popull. Ja këtë që këtu bie. Si. Së mund të krasë të importin betjeve me fëmijë që lini materialet. Po standart, flet për standarti. Po shdo fëndim të shi për gjithë njërë. O, vlaj dashur, a flet për standart. Po nuk është kjo standarti që dhe ti. Unë dhash, hajtë regullojmë spitali, hajtë regullojmë materialitetin. Këta ta shumë, që fillim? Dhe s'mund arru materialitetin duke marë fëmijë importi. Kjo është gjithë qështje. Tani fillojmë dhe analizojmë argumentin e parë. Ky ligj ka shkuar në kundër ligjit në parlament, forma e shkuarjes. Pse? Qeveria në muajin qershor ka bërë gati dhe ka çuar parlamentin dhe parlamenti ka ardhur futur protokoll në korrik. Ky ligj që ka kaq shumë sensibilitet publik, ku është mbledh 60,000 firma për referendum në vitin 2011-2012, ku u përcaktua dhe një referendum dhe në mënyrë tinzare, si shoqëria civile, si qeveria, për arsye politike anulluan referendumin. Pikërisht jemi në faktin që kalua për 2 muaj me urgjencë. Dhe urgjenca nuk mjaftoi me kaq për kryeministri personalisht. E ktheu në një debat publik duke ia çuar vetë mediave me rënd me këtë çështje. Po sepse për shoqëri civile, po më po, orën ta kam e kam shkruar në media këtë gjë. Kjo është një teatër. Kjo është një teatër që miratuam me shpejtësi ky ligj. Ky ligj duhet shkonte në parlament diskutohej nga 6 muaj të mira, ku të paraqitej raporte shkencore, të paraqiteshin dokumenta, të ftoheshin ekspertë nga Bashkimi Evropian, të ftoheshin ekspertë juristë për Konventin e Bazelit, të ftoheshin juristët më të mirë në Evropë dhe më të mirë në Shqipëri, nga institucionet ndërkombëtare për të bërë analizat, për të bërë studimin e fizibilitetit, se çdo studim që ka bërë me biznesin, çdo ligj që miratohet me biznesin, e do dhe një studim fizibiliteti. Që do thotë, nuk u bë asnjë veprim i tillë, por në mënyrë personale, me qëllime krejtësisht politike për të bërë një teatr politik, për të shmangur vëmendja nga kanabisi, për të shmangur vëmendja nga problemet e një krizë ekonomike që po prodhon ky vend, u fut ky ligj dhe u përdor teatr dhe biznesi, dhe shoqëria civile, edhe politika, edhe media. Pra kryeministri aktual e mori këtë dhe e miratoi me urgjencë vetëm për qëllime diversionimi politik. Në mënyrë që njerëzit merren me këtë çështje. Pse? Se kryeministri di një gjë. Shqiptarët kanë dalë 3 herë në bulevard, vetëm 3 herë gjithë jetës. Flas jashtë partive dhe jashtë stafeve të punës. Ka ndalë nga shtëpia e vetë 3 herë në 2004, nuk kam qenë një nga ata që kanë shkuar policisë për të marrë leje polici, për importin e plerave nga Italia për qëllimin incinerimi. Që ka qenë në Fatosnamë nëse mand, me Albanian Bek ÇPK. Kemi dalë, kemi ardhur në Durrës ke portin me për protest. Dhe dolën njerëzit nga shtëpia në rrugë. Jo se i tha partia, jo se i tha shoqata, por dolën për vetën e tyre. E dyta herë që kanë dalë shqiptarët, kanë dalë kundër importit të helmeve kimike të Sirisë, që do vinë në Shqipëri 2.300.000 kg. Të cilat, po pse intereson, zot? Ja ta shikoj, thonë që dalë thjesht. Po njerëzit dalë kur vjen puna ke importit plerave dhe helmeve. Dhe pikërisht vazhdon ministri, vazhdon importi plerave. Dhe kryeministri. Dhe justifikimi është ky. Dhe kryeministri. Në të gjithë shoqërinë civile asnjë po leta marrë importi plerave. Më pret fillim të mendimit. Më pret fillim të mendimit. Dhe kryeministri duke e ditur që do krijojë një reaksion i madh publik,
Po të miratonte një ligj, në kundërshtim me ligjin, me shpejtësi, si një diversion për 2 muaj. Pra, vetëm muaj korrik dhe muaj shtator ka qenë në dispozicion. Po ju dini që korriku mora me reformën e drejtësisë, s'u mora asnjëri me këtë ligj. Pra, vetëm për 3 javë e futi këtë ligj, kurra parlamenti, dhe brenda 3 javësh e miratoi, e bëri me qëllim për të krijuar një pol reaksioni, për të bërë një teatr. Dhe biznesi i ciklimit nuk kuptoi dot që po përdorin një teatr. Ashtu sa shoqëria civile se kuptoi dot që po përdorin një teatr. Një teatr politik i mirëfillt. A mund ta lejojmë gjë të tillë? Ne shkum ke presidentin, kam qenë në takim presidentit, kam thënë, ky ligj duhet kthehet për 3 motive. E motivi i parë, sepse shqiptarët janë sensibël për këtë temë. Kanë dalë tren rrug, kanë bërë 6000 firma dhe kanë qenë të gjithë në rrjetet sociale kundër kësaj gjëje. Që do thotë, ky ligj nuk mund të kalojë. 2. I kemi i propozuar që të përdoret si fazë e parë, menjëherë, urgjentisht ndarja në burim e çdo mbetje në Shqipëri tricikluhshme nga ata që kanë nipt. Sepse ata i kontrollon dhe mas ta bëjnë këta mas 4 vjetësh, duke qenë se këto përfaqësojnë gjithë Shqipërinë, do ta kemi mundësi ta bëjmë dhe shtëpia tona, dhe familjet tona. Por të bëjmë këtë që mund ta menaxhojmë, që bashkia se ka as pak problem që ta orientojë, që kur vjen makina e plerave, në bashkëpunim me biznesin e riciklimit, të krijojë kushte transporti, ta mbledhë këtë pjesë që është që datë burim. Pra, që ja merr biznesit ndar veç kanoçe, veç ishin kështu më radh, në mënyrë që të krijojë burimin e parë, mënyrën e parë, herën e parë që fillon të trajtohet. E dyta, të investohet paraja pikërisht në landfillin në atë mënyrë që aty të mos lejohet që të kalojnë mbetje të ricikluhshme të hidhen në plet, por ato të kthehen në treg, sepse janë lëndë parë, dhe këtu bëhem dakord. Po elementi i tretë që i propozuan presidentit i Republikës për ta bllokuar këtë ligj, pra për të mos e dekretuar, për ta kthyer në parlament, është ky ligj nuk mund të kalojë pa diskutime profesionale shkencore për të përcaktuar që në Shqipëri ne nuk e meritojmë të marrim nga bota mbetje të rrezikshme. Duke pasur parasysh. Zoti Gozhe, po ku janë ekspertët? Po ja pra, këtë do të shpjegoj. Këtë do të shpjegoj. Cilat janë mjetet e rrallit? Një ligj që diskutohet gjatë në parlament. Kontrakton nga Bashkimi Evropian ekspertët që të vijnë diskutojnë, ekspertët lokal. Po kanë janë bërë 3 herë. Asnjëherë. Asnjëherë. Po ligji ka kaluar ligjin, ligjin në parlament ka kaluar për 3 javë. Ku vajtën? O mik, keni gabim total edhe në komision parlamentar s'ka pasur ekspertë. Ju shoqëria civile, un vetëm i pyetje kam. Po. Der tashin na keni thën mafioz. Kush mor zotrin? Shoqëria civile ka thën, po jo më tashin, mos ngani me ekspertë. Edhe pes njerëz vetë. Mos. Si, jo po janë ato që dalin rrugë. Janë ato që dalin rrugë. Nuk duhet mua për këtë. Nuk duhet pyes. Nuk po flas profesional, si profesionist. Ka mundësi që ky mafiozitet të jetë edhe në shoqërinë civile? Kam një pyetje. Kam një pyetje. Po çfarë ftuar këtu? Për dhe llogaritë se çfarë thonë tjerët. Po futu rrjetet sociale me numrat e tjerë. Unë po kam marrë si ekspert. Ata ndjen. Po ta marrësi ekspertu tash, s'do merrem unë se çka thon njëri ty çka thon tjetri. Ato janë probleme zgjidhje me tjerët. Ço ju ka bëj çfarë duhet, më intereson fare. Unë kam marrë tu flas si ekspert për çështje që kanë lidhje me këtë ligj. Dhe unë me këtë ligj po ju them, shoqëri civile, shtet shqiptar, kanë vjedhur, kanë ngrirë. Këto 26 vjet lekët e riciklimit mbetjeve në Shqipëri. Të studimeve të fizibilitetit, të studimeve për trajtimin e mbetjeve. Po kam bërë gjithmonë mazë tre, kam bërë pyetje ja ku kem kaftuar, kam thënë këtu në televizor. Mos kërkoj mua llogari për gjëra që nuk e kam. Problemi është këtu. Tu kemi ardhur flasim ne me sinjorin. Dhe unë po ju them diçka. Ky ligj ka kaluar në kushte kundërshtimi ligjor, sepse ka kaluar për 3 javë mazë tre. Si mund të kalojë ligji i bordit mbetjeve? Nga jashtë brenda ku Shqipëria fik radarët dhe kalojnë skafet plot me kanabis. Nuk ka mua skafet. Po devijojmë nga tema e parlamentar për çdo detaj. A ka mundsi Shqipëria të ricikloj? A ka mundsi ja Shqipëria të menaxhoj? Unë besoj. Nëse do të investoheshin këtë qëllim, në këtë drejtim, vendime e botës nuk do të mungonte. Pra për të rritur kapacitetet e ndarjes në burim të plerave shqiptare, të cilat të ndajnë veç mbetjet dhe veç ato që nuk riciklohen ato të hidhen në për landfillde, unë ju garantoj që vetëm ky proces do ta ushqente pikën e parë industrinë e riciklimit. Dhe çonte Shqipërinë drejt rrugës, që të krijojë kapacitet që në të ardhmen, kur Shqipëria të ketë mundësi riciklimit plot, kur trajtohen mbetjet e veta, atëherë step by step, hap pas hapi, rast pas rasti, konkretisht në mënyra teknike të mund të krijohet mundësia në të ardhmen, nëse mundet Shqipëria të ketë mundësi që të shtojë edhe lëndën e import. A mund të vetëm i pyetje. Jeni dakord? Më falni, një sekond. Jeni dakord me eksportin e lëndëve nga Shqipëria jashtë? Të kujt lëndë? Nuk i intereson, por aty ne intereson polemika. Përcaktojmë plastik, letër, absolutisht në vende që kanë kushte si Bashkimi Evropian. Jeni dakord, e? Në Bashkimin Evropian po. Jeni dakord. Jo në Afrikë. Tashi un po. Jo në Afrikë. Jo në Afrikë. Më fal. Unë ju dha shembuj. Në Shqipëri janë ndërtuar ndërmarrje të huaja që këto mbeti i marrin në dytësore, i marrin i qojnë jashtë. Dhe marrin nga ne sepse ne nuk kemi mundësi tjetër.
dhe shkojmë i themi ne, pra shiqar ndodh, në një krah, nga ngana e liris ekonomike, në një krah, kjo liri ekonomike është absolute, çdo njeri mund vit këtu nga Turqia, nga Italia, nga dreqe i birit, nërtoj nërmari këtu, të marri këto lëndë para, dytësore dhe tiki, edhe me humbje, eh? Ne nuk duhet ta bëjmë. Pra, fundiot më burrë prandaj. Ata un kam përshtypjen. Unë më meti vetëm një gjë, ti bardhi e nisë mirë që pari, pra ka një standard europian të transportit, të daljes një herë të mbetur. Është eksakt një vend europian, një minutë, e deri ku mbrin ti transporti on. Tash pse ku prishet ky zinxhir? As un kam përshtypjen që është ky zinxhiri. A mban të thonë diçka? A mban të thonë vdekur nga mbeti që ka dhe ne po futemi në një rrugë pa kryer në menaxhimin pa kapacitete të mbetjeve të Evropës. A mund të thonë? Zoti Mehmet, nëse nuk arrim, a un kam përshtypjen që nëse ju të shoqëri civile që jeni shumë zëra. Un flas për veten, mund drejtoj mua si atë. Lutem. Po tash. S'mund të drejtohesh në emër të gjithëve sepse unë nuk jam si person të mëvur. Unë jam si antar një shoqate. As unë nuk jam antar si një shoqate. Kam marrë tu si një aktivist. Aktivist, aktivist pjesë një grupi. Jo, asnjë, absolutisht. Asnjë s'është pjesë asnjë grupi, secili është vetja vet. Po. Unë jam vetja ime. Unë kam përshtypjen që qeveria nuk mund të bashkëbisedoj me çdo individ. Është e pamundur. Mos bisedoj me mua. Bisedoj me ty. Kjo që thënë, moderatori po thotë që jemi në minutat e fundit të misionit. Jemi në minutat e fundit, më bën shenjë nga regjia. Ajo që duhet të themun është kjo, nëse neve nuk e juve, jo ne, se ne e bëjmë pjesën tonë. Nuk e perceptoni që nuk zgjidhen situatat me alarmizëm, por zgjidhen me detyrën, me punën përditshme. Të secili nga ne në shpirit me qeveri që me qeveri që marrën për 3 javë një ligj zotni me këtë që do përplasësh zotri do përplasësh në rrugë me një qeveri që për 3 javë kanë ligjin e importit apo jam të jam dëshmitarun më bëj pyetje të rrugë jam dëshmitarun nuk zgjidhe pa përplasje me qeverin ligjin kanë nga fokusi i misionit jam para të rrezikshëm jam dëshmitarun i një seance në komisionin parlamentar të aktivitetit prodhuese ku uftuan aktivist, uftuan ekspert mjedisor, uftuam ne si grup interesi, edhe ku aktivistët e shoqërisë civile refuzuan të merrnin pjesë. Pse? E di ky se. E ta marrë sekond. Edhe kjo bëri fjalën për muajin qershor. Më pas i është përsërit ftesa aktivistëve të shoqërisë civile. Shoqërisë civile të bënin oponencat e tyre në Komisionin Parlamentar të Aktivitetit Prodhuese, i është parashtruar ligji, i është kërkuar të dalin me propozime konkrete lidhje me amendimet e nevojshme kundrejt ligjit dhe asnjë lloj vullneti propozitiv, pra konstruktiv. Tashti, nëse ne nuk ulemi qoftë edhe në ato detyrat tona si qytetar, ti shohim me seriozitet, ta angazhohemi kur i bëjmë ato detyrat, të parashtrojmë mendimin, ta argumentojmë dhe ta formalizojmë këtë mendim. Nuk do qenë bashkëbisedues, neve, si nërmarës, u detyrum gjatë gjithë saj kohë, që në 93-shën këtej, të bëjmë punën tonë përditshme, të organizohemi, të shprehim pretendime të qarta dhe të sakta, të bindshme dhe arritëm të mund të thymë një kah politik i cili ishte haptas i shprehur kundër. Ju ftoj dhe ju të bani njëtë njëra. Duhet të shpegoj. Ndryshe, pa mundur. U tha, pse nuk ishte? Atërë për e shpegoj. Organizata e biznesit ka mundësi të lëvoj. Keni marrë ftesë, Zoti Gozhe? Asnjëherë. Po le të marrë ftesë. Ja, po jo. Zoti Gozhe sigurisht jo. Sepse ju imagjinoni tash që ose janë 2000 aktivistë, është e pamundur që ti shkosh sikur në përspi. Tash kjo është kar. Ato përfaqësuan. Ju e dini shumë që ne kam ndaluar të jemi ftuar në takim me qeverinë apo jo? Parlamenti. Unë kam 2 vjet që jam ndaluar sot televizion. Jam i shoqërisë civile po flas. Por është ndonjë zyrtar nga qeveria që ky duhet të jetë. Tash s'po flasin për mua. Nuk ka rëndësi jam unë. Ktu do të dalim dhe ta shpjegojmë. E rëndësishme është që shoqëria civile sot nuk është përballë faktit diskutimit. Shoqëria civile sot është përballë një ligji të miratuar, në një të verbër, pasi diskutim publik, se ka kaluar si ligj urgjencë, domethënë këto janë ligje ushtarake.
Më le ta marr vetë lutem. Jo. Ja ligji ushtarake që kalon në parlament për 3 javë. Pse? Në muajin qershor qeveria ka përgatitur në dosje dhe ka çuar parlamentit. Por në parlament është regjistruar protokolli në muajin korrik. Në muajin korrik parlamenti ishte angazhuar reformën drejtësi dhe ky ligj në mënyrë urgjente është trajtuar në 3 javë. Ky është ligji më urgjent në historinë e Shqipërisë që është miratuar në parlament. Dhe kjo ka qenë diversion politik i kryeministrit për ta kthyer këtë çështje në çështje politike për ta përdorur që njerëzit të shmangin vëmendjen në momentin që korret kanabis. Përdorni ju për të tjerë qeverisë. Unë nuk e përdor fare për të tjerë. Sa të qendrohet tek thjesaltin debati sot në debat me shpjegimin e propozimit. Unë e di se jam përfshirë në këtë debat, ta shpjegoj. Sepse unë jam përfshirë në këtë debat vetëm me një qëllim, që të kërkoj të shfrytëzoj momentin, që të ushtroj presionin që në Shqipëri urgjentisht të bëhet ndarja në burim tek biznesi vogël. Që do thotë, qëllimi im ka qenë pozitiv që të gjehet një zgjidhje, dhe qëllimi im ka qenë i përcaktuar dhe ke presidenti që të futet në Shqipëri me detyrim brenda 2 muajve të bëhet ligji, 3 muaj bëhet ligji, ku çdo biznesi vogël si fazë pare, 4 viteve të para të ketë detyrimin ta ndajë në burim. Pse s'është një menaxhueshme dhe kontrollueshme? Të lutem mbaro. Nuk mjafton kjo më. Më bëre pyetje pse u futa unë. Ja, për të ja futur unë. Për të bërë këtë propozim. Propozimin e kam sjellur me emrin tim Altin Goxhe si avokat dhe kam thënë, ka zgjidhje kjo punë. Dhe zgjidhja është ndarja në burim në fillim e biznesin shqiptar. Ata që kanë në QKR emër të regjistruar, që janë të menaxhuar, të kontrolluar, kanë një adresë, ata e kanë të mundshme ta bëjnë pa kosto. Dhe kjo përveç sa e kam kërkuar që biznesi riciklues t'i bënë avantazhe fiskale Shqipërinë nëse do të punoj me lëndën e parë shqiptare. Dhe e treta që shumë e rëndësishme po e shpjegoj. Ka të drejtë shoqëria civile, si të vetme rrugë, kur ligji miratohet në parlament në mënyrë të njëanshme, me 63 vota të dalin në protest sepse nuk i lan rrugë tjetër. Që do thotë kjo qeveri në mënyrë arrogante e ka bërë këtë teatr pikërisht për të prodhuar këtë konflikt për zhvendosjen e vëmendjes. Por ne nuk mund të lejmë që një ligj si ky të bëhet në këtë formë. Në qoftë se ligji do diskutohet në formë shkencore me ekspert, vin bashkimin evropian si ekspertët, sepse ne s'do ta thot bashkimin evropian, futeni kur në Evropë, se keni Shqipërinë të ndotur nga betejë që keni marrë nga Evropa. Ka mundësi. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. A dini se ka thënë Lautin para pak javësh? Para 2 javësh takimi me shoqërinë civile, ta dëgjoi gjithë publiku. Sipas konventit të Bazelit tha, dhe dispozitave të gjithë rekomandimit të bashkimit evropian, asnjë vend që nuk ka kapacitete nuk duhet të marrë dhe as kushtet s'do të japi. Që do thotë, ne ende nuk kemi një material shkencor, profesional, fizibiliteti, për të përcaktuar kapacitetet e Shqipërisë për të marrë dhe mbi të gjitha, asnjë shqiptar nuk beson që ky shtet, që fik radarët e skafeve, çdo nat, për të çuar kanabis dhe sot fikat e skanerat nesër. Tashti. Zoti Balza, dy gjëra që janë shumë të rëndësishme. Unë, domethënë, distancohem absolutisht nga ana politike e këtij problemi, sepse ashtu siç e tha Andrea shumë mirë, tha 3 herë partitë politike kanë ndryshuar mendim. Ligji nuk është e vërtetë që po bëhet dje dhe është bërë me vrap. Ligji është bërë në 2013. Dhe siç ja u thash, është bërë nga Komuniteti Evropian. Dhe pjesëtar në këtë ligj, nismëtar dhe pjesëtar, ne kemi pas një ligj më para, që gjithmonë kanë ndaluar importin e mbeteve që në 2005 për qëllime djegë dhe tjera. Pra, që ligji, si ligji tërë, është bërë në 2011, edhe ja u thash është bërë me diskutime shumë të mdhaja. Janë bërë matje, janë bërë stërmatje, kanë vazhduar ligj, ka vazhduar puna e ati komisioni një vit. Janë bërë analiza në nërmarje tona, janë bërë analiza të mbetive urbane të Tiranës, Durrësit, dhe pra ne e dimne që në Tiranë mblidhet 400-500 tonë mbetje nga i ligj, nga ajo punë, ati grupi. Janë të shkruara këto të gjitha. Tashti, në këtë ligj, në organizimin e këtij ligji mori pjesë shoqëria civile dhe Komuniteti Evropian. Pra, në atë kohë, Komuniteti Evropian që lejoi importin e mbetjeve me këtë ligj, dinte që në Shqipëri mund të kontrolloheshin. Se ndryshe, unë nuk e besoj, nuk është shpërur asnjëherë bashkimi evropian pro miratimit të ligjit. Ka bërë ligjin. Në asnjë rast nuk është shpërur bashkimi evropian. Tash nuk merrem me prallë, unë merrem me vetoni këtë fakt dhe unë është vërtetuar. Më fal. Nëse vërtetoni që bashkimi evropian është shpërur pro këtij ligji. Po. Më nxirrni pikën. Është shpërur sepse bashkimi rast. Ka thënë Lautin për dy javësh. Ka thënë tekstualisht. Po ti duhet të mos bëj gjurmosin tash dëgjoj. Më fal, vërtetimi është ky. Po. Që
Ligji. Më fal, ajo nuk ka thënë se keni kapacitet. Ajo thon, nëse nuk keni, mos e bani. Më fal, jo. Po marr prrava me mbretin. Po jo, po s'ka thënë që keni. O zot, s'ka thënë se keni. Të lutem. Nëse ka thënë atë që tim të gjithë. Më fal. Atëre vërtetoni që bashkimi organ është. Edhe mundet mos i. Edhe një herë. Në qoftë se nuk kuptohet, unë nuk kam ç'bëj. Po ju them që ligji në 2013-11 është bërë me iniciativën e komunitetit evropian, me fondet e komunitetit evropian, dhe është ai ligj që lejon të 57 artikuj. Është bërë me lejen e shoqërisë civile, me miratimin e shoqërisë civile. Ka marrë pjesë në 3 mbledhje të mëdha në Hotel Tirana. Dhe nuk kur marrë miratimin e shoqërisë civile, me një pjesë shoqërisë civile. Me një pjesë, po, është ajo pjesa tjetër. Po, më fal, unë nuk i gjen edhe adresën. Un di të them që atje ishin ftuar ekspertë mjedisit, 3 herë kam marr pjesë unë të pakën. Nuk kam marr këto rrokë, edhe keni bër. Mbledhjet për këtë problem kam janë bërë. Dhe u kam 3 herë për listën gjithë për kam kemi ka. Të lutem, unë nuk të ndërpreva. 3 herë, meqense më kërkove që ka qenë komuniteti evropian në fund të fundit të misionit. Po pra. Pra, komuniteti evropian në formimin e këtij ligji ka qenë pjesëtar. Me ekspert dhe me jurist. Dhe përderisa ky është një projekt i Bashkimit Evropian me institucionin e Komitetit Evropian këtu. Ka një defekt tek. Po njësoj si ishte asambleja, nuk na vroi asgjë. Komisioni Evropian, Këshilli Evropian nuk u shpreh kur favor të ligjit. Këto janë prralla. Unë di të them një gjë, Komuniteti Evropian nuk dërgon shoqata këtu. Komuniteti Evropian dërgon ekspert. Dhe kur jep pare nuk i japin shoqatat. Fondet i jep Komuniteti Evropian për këtë punë. Të lutem. Dhe përderisa atëherë ka qenë dakord për këtë punë, tregon që Bashkimi Evropian nuk ka pas vërejtje për këtë. Në 2013 kjo punë u abuzua politikisht dhe unë e di që arritën të mbledhin 20.000 firma. 60.000 firma. Ato 21 janë sipas kushteve të ligjit. Unë jua KQZ ja për të mos gënjer publikun tash. Sipas KQZ-s janë 60.000 firma të rregullta. Do të bëjmë referendumin që të bësh. Po është ajo ana politike që deri tash qeveria anulloi. Po ti deri tash që qeveria gënjer. Prish këtu, prish atje, sipas ka prish këtë, ha? E ka prish me 60.000 firma ti prish. Sepse erdhën u miratuan KQZ-s. Efektivisht, Komuniteti Evropian s'ka pas asgjë kundër. Gjithmonë Bashkimi Evropian mungon firma atij që ka miratuar këtë ligj. Zotë Xhavaja, për ta mbyllur? Për ta mbyllur do thoya kaq që në respekt të qendrimit qytetar të zotit Goxhaj, sfida e propozimit të mbetjeve në mënyrë të diferencuar që në burim mbetet. Dhe un po ju them këtë zoti Altin që nëse në qarkun e Durrësit janë 12.000 biznese, në bashkinë Durrës, fal, janë 12.000 biznese, po në bashkinë Durrës janë 60.000 familje. 5 fishi. Dhe ndot ja vjen edhe pra ne. Po shumë fal. Sipas për mua, ai që ndot më shumë në supermarket, edhe unë vej koeficient 7, un kam propozuar një sër koeficientesh që bashkia nuk dëgjon. S'ka rëndësi kjo, po mund të rregullohet. Problemi është që duhet përfshi të gjithë biznese edhe familje, sepse nuk është e vërtet që këta të parët biznese pra janë më datarë. Jo, vetëm, më falë, kjo sfidë mbetë. Këtë kishë kuptuar, biznesi ka mundësi të bëjë, që familje ka shumë shtetë të bëjë. Ska asë një vështësi. Po s'dua më bëjë dhe të refuzojnë, ose biznesi e kontrolonë me taksa, e kontrolonë me niptin që ka. Mund bëjë, hajtë të kombinojnë dhe mund bëjë një gjë. Pra, kjo mbetet një sfidë për pushtetin vendor, për bashkit, 61 bashkit. Por, me qenë se mbledhja diferencuar s'pas ka fillu akoma, kjo nuk do me thamë, që ne mos lejojmë importimin e këtyre 4 lloj mbetjeve, fillimisht me këto të fillohet, sepse i japim shanse industrisë ricikluese të fuqizohet dhe mbi të gjithë të eksportojë. Po i thonë që ju sjellin valutë. Kemi kaluar çdo limit kohor, zoti Xhavaja. Faleminderit. Ja vetëm shembullin e fundit. Spitali Nën Tereza ngrohet me pelet. Ngrohjen e kaldajeve e ka me pelet. Në Shqipëri janë ndërtuar 4 kompani që prodhojnë 4 apo 5 kompani që prodhojnë peletin. Efektivisht u bë ndalimi i prerjes druve, moratorium. Dhe, si mas kësaj pune, në qofë se peleti këtu, në Shqipëri, blihet 100.000 lek toni, edhe në qofë se do blihet në Europë 100.000 lek toni, që është e pa mundur, vetëm transporti
e shton 100 euro për ton. Pra, e imagjinoni që kostoja mund të ketë me 10-ra me 100-ra familje shqiptare që kanë stufa, kanë investu, stufa me pelet. Dhe tashti, ne e pezullojmë këtë punë dhe themi që jo, do e paguim më shtrejt. Në këtë mënyrë ne paguim më shtrejt letrën, sepse unë, qofse nuk arrit të plotësoj komplet kapacitetin e ndërmarrjes time, unë do e blej letrën se karton do prodhoj. Industria kartonit do punoj. Ndërmarrjet duan paketime. Atëherë unë do e blej letrën nga jashtë, nëse unë e prodhoj me 300 euro tonin, unë do ta blej me 500 euro tonin nga jashtë. 400 është kosta, 100 euro transporti, 500. Kush e paguan? Kostën e paguan ky popull. Dhe mua e di që më vjen keq. E njëjta gjë me plastikën. Çfarë ndodh tash? Këto ndërmarrje plastike funksionojnë, por çfarë bëjnë? E blejnë lëndën e parë nga Italia. Dhe në vend ta blejnë 200 euro tonin apo 150 euro tonin këtu lënd dytësore, e blejnë me 500 euro tonin atje. Dhe në fund paguan shqiptari. Dhe po ta veni re, kjo filozofi na bën sot ne që të paguajmë gjithçka më shtrenjtë. Energjinë elektrike, telefonin celulare, naftën, gjithçka më shtrenjtë. Pra, në aspektin ekonomik të jetës vendit, hajde të bëjmë të mençëm. Hajde të gjejmë rrugët për të menaxhuar. Unë nuk kuptova çfarë përfitoi unë, po flasim terma ekonomik. Se unë dëgjova, po unë nuk e përdor me pelet. Mund të jenë 50 veta, mund të jenë 500 veta, mund të jenë 5000 veta. Për 5000 veta po bëjmë gjithë diskutim. Jo, po bëjmë. Çfarë përfitoi ishte se ashtu ishte një shembull. Atëherë kjo se flet vetë për vete. Ja, një sekond. Kjo se flet për vete atëherë ne për jashtë. Fitoj shqiptarët, unë bazë shqiptar. Unë po të shpjegoj. Ne jemi pro industrisë ciklimit. Mendojmë që industria e ciklimit është vlerë për çdo vend që ndihmon të pastrojë mjedisin. Njerëzit po vdesin nga. Ajo që po themi, neve kemi propozime konkrete të bëhet ndarja mburim që të furnizohet industria lokale. Ne propozon ligjet e sinë jo. Ne propozojmë teknikë. A ka ligj për vlapërt e punës? Ajo që po ju themi është, nuk keni dhënë asnjë argument që fiton shqiptarët e xhepi sepse importojnë këta apo importojnë. A zoti Altin pas ka nuk është i updateuar me zhvillimet e fundit dhe e quan si kontribut të vetin personal këtë. Jo, nuk e thash. Çështjen e nuk e thash. Çështjen e fola për fazën e parë e implementimit të riciklimit. Vetëm për biznesin sigurisht ky është fazë e parë. Çështja është një ndër deficitet të mëdha të ligjit është fakti që nuk ka sankcionu akoma, flas për ligjin e menaxhimit të mbetjeve, nuk ka sankcionu akoma destinacionin e mbetjeve. Dhe është një nga problemet kryesore që duhet specifiku dhe çu në vend me urgjencë me aktet e nevojshme në ligjore. Po unë do thoja, prandaj edhe disa herë përsëritur, të ngrejmë stekën e diskutimit. I kemi arritur një moment kur shoqëria civile, një pjesë e madhe qytetarëve kanë perceptuar që industria e riciklimit është aset pasuri kombëtare për të mbrojtur dhe për të suportuar. Kemi arritur në një moment, ama mos harroni, që një kryeministri i një vendi, arrin të dalë me propozime konkrete lidhje me aspekte që i mungojnë ligjit, siç është krijimi i një agjencie kombëtare që të administroj gjithë sektorin e riciklimit. Jemi minutat e fundit, është kohë që ne të zgjatemi, por i them zotit Altin që mos presi atë takimin tjetër apo apuntamentin tjetër me historinë edhe nëpërmjet revoltave në bulevard, por të informohen, të angazhohen, sepse është një ndër momentet më kritike më delikate të historisë së Shqipërisë, lidhur pikrisht me menaxhimin e mbetjeve, që është një ndër temat më strategjike. Është sigurisht do të jemi në parlament atë ditën që do të kthehet, pra, duke protestuar bashkë me mirat e tjerë. Nuk bëhet me protest. Po bëhet me protest i pjesëmarrjes. Zoti Çavara, kush të kemu zoti Balza, kush të kemu zoti Balza. Zoti Mehmeti, zoti Goxha, ju falenderoj që kisha në studio. Falenderoj ju që na lavdësin temën diçka. Të nderuar të shikues, ky ishte konversim për sot. Në qendër të emisionit sot ishte pikërisht ligji i mbetjeve. Kishim përfaqësues nga dhomë tregtisë së Durrësit, përfaqësues nga Supermars e riciklimit, si dhe nga shoqëria civile. Unë do të takojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.